Kur u dhez lufta në Pozhar, unë jam kon n'terren. Mm -hmm. Jam kthy vonë prej terrenit, edhe kur jam kthy kom ni krismat ato edhe ma spjegun që në Pozhar ka luftuat me të madhe, tha se kanë hy qështu qështu. Jam afru deri afër me një kerr që jam konë, që e kom pas. E kom lonë kerrin, veç ish tu bo aksham, edhe jam nis me vazhdu me shku me i përkrah. Po veç ish tu bo aksham, jam taku në rrugë me Dautin, edhe me një 3-4 ushtarë tjerë. Maxhuni ish vra, e kishin pas në karrocë, edhe qafe me varë në kështu ishin konë tu e pru. Kurrë s'kom me harru atë skenar. Kullojke gjak, këta ishin të përgjakun. Dauti, kallashin e majke qështu që, i lodhun, i përgjakun, i gjytun, të bombë, se kishin luftu gjatë, ishin rraskapit. Ishin rraskapit. Edhe i, më buni, tha, një mona, tha, mere, tha, Maxhuni, tha, se nuk ka vra, tha, dhe këqyr, tha, vorrose dikun. Tha, moje me në ku pe vorros. Maxhuni, Maxhun Berisha, u konë një djalë, qaq u konë i urtë, qaq u konë i edukum, qaq u konë i sjellshëm, nuk ka pas njeri ma të mirë. Mu ka dhimbë me shpirt. E kom marrë, e kom shti në kerr, në karrikat mrama të kerrit. Edhe jam kujtu ku me çu me vorros. Ka qenë brigada 134, kanë pas shtabin e vet. Mm -hmm. Afër neve nuk u konë shumë larg, diku ndoshta një 3-400 metra. Edhe më ra n'mend që aty ku e kanë ata shtabin është toka më e butë, isha vetë edhe thash po shkoj me vorros që aty. Ti ke shku vetë me vorros? Po vetë, vetë, veç filloi mu terru. E kom shti n'kerr, jom shku me vorros. Kur shkova nuk gjojsha, nuk isha kaci, nuk isha kurgjo. E kom gjetë Haxhi Sejdin te shtabi. Thash Haxhi, këqyr për një kaci gjoma dhe na u ka vra Maxhuni, thash më duhet me vorros dikun. Ma ka gjetë një farë kacie, me të gjitha besa s'ka, tha veç po këqyri. Ma ka gjetë një farë kacie të vjetër. Edhe tash as nuk isha tarakop, as nuk isha diçka, diçka ma të fuqishme që me qatë kaci mu dashke aty me gjetë toka ku është më e butë edhe për me asi. Kom qelë në atë vorr i heksha 3-4 kacia dhe u kthesha e këqyrsha Maxhunin n'kerr. Shpirti më dhimke për to. Edhe ish honë, veç filloi hona dul, ndriçim kështu. Kom qelë atë vorr diku deri te guni. Nuk mujsha me qelë ma shumë. Mendojsha qashtu me vorros e mu doke pak dhe isha mjetë shplut. Kam rrit dikush prej ushtarëve, tash nuk m'kujtohet kush ka ardhë. Edhe më tha Adem, tha mos e vorros, tha Maxhunin këtu, tha duhesh me pru te shtabi, tha se po dojnë me vorros në vorret Ratishit. Tha është një vorr i hapun, atë çfarë do diçka. U gëzova kur më tha ashtu. Thash hajt pe çojmë atje. Edhe vazhdova e çova, kur e çova te shtabi, jo thanë se pe lypin familja me çu n'Prapaqan. Maxhuni ish i fshatit Prapaqan po. ish. Edhe e kanë marrë, e kanë çu n'Prapaqan, e kanë varros atje. Nuk u marrë pjesë në vorrin tina, mm. jam nalë aty. Domethonë për Maxhunin, në fakt e kishin qelë tri vorre. E qartë, po. Është kry vorrimi i tij qatë natë natën,